Qa këto vendime kanë konsideruar si të papranueshëm? Në emër të 151 punëtorëve të ndëshkuar, për kolegun Flamur Gajtani është deklaruar përfaqësuesi i tyre një herë kryetari i kësaj sindikate, Ibrahim Jonuzi. Po, sa i përket të kulturit, ne une ka morë mesajët shumëta prej minatorëve për cilët kanë pas ankesa nga ndarësia sindikale e për cilët ka qenë një ndëshkimi cili në kështë moment i duhur. Edhe nuk është prit mirë as nga ona ime ose nga kryesia e sindikatës, për neve është i papranueshëm sepse tek e fundit menaxhmenti ka pasur për obligim kryerjen e detyrës ndaj punëtorëve për cilët ka pasur vënësa jashtëzakonisht të mëdha, ku ndë i kaluar të gjitha normat dhe rregullorët për cilat i përcaktuar kontrata e punës. Realisht për neve është i papranueshëm çdo ndëshkim minator dhe mendojna se kjo është ndëshkim i demokracisë sepse vetë fakti që janë ndëshkuar punëtorë cilët kanë kërkuar të drejtën e tyre që ka qenë realizimi i pagës e për cilët kanë grevu. Për neve kjo është ndëshkim edhe është për me mbyll gojen e minatorëve cilët të ardhmen mos me guxu për me protestu ose me grevu ose me kërku të drejtat e tyre e cilat neve na garanton edhe ligji. E sa i përket veprimeve, ne do të veprojmë si sindikat, do të drejtohemi, do të shtjerëm gjitha mundësitë ligjore, mundësitë e komunikimit, e për cilat dhe të vazhdim do të presim një përgjigje pozitive dhe shpresojmë që edhe menaxhmenti të gjejë një mirë kuptim, në të kondërtojnë kjo do të atëraj gjendjen minatorve dhe menaxhmentit e për cilat ne si sindikat jepim prokurorit fuqishme natyrës e drejta elementare për realizime e pagës është e drejta e pamohushme. Ki kemi edhe vendimin zyrtar, janë rrat 151 minator. Si pas informatat mija janë që vetëm me ditja e fundit, sepse në muajnë qëshor minatorë kanë bajtë 3 ditë grevë, për si ndëshkim kanë përdorë vetëm njërën nga ato ditët. E për cilët janë paralajmëruar se edhe mbajtja e greve tashë cilët e kanë bajtë për në muajnë gusht, e që realisht i bie që greva është mbajtur për mos pagesën e muajit korrekt, i bie që jemi informuar se duhet kompenzuar ato ditë humbura në të kundërtën, të merren masa dëshkuese ku do të ndëshkohen me anë të pagesave të mediteve. Dikon në një meditje mesatare i vjen rreth 50 euro. Është hera por çdo menaxhment i cili ka ardhur në kryet e tretë që është hera por që minatorët ndëshkohen dhe merren veprime dëshkuese ndaj cilëve. Se minatorët kanë 1000 arsye për protestu, për grevu, sepse kushtet elementore ose kushtet bazë minimale nuk i kanë. Duke marrë për që janë shumë faktorë, si diçka më elementore që ajrin bazë standarde të minierës, ata nuk ju garantohen, nuk kanë dimat, por kanë shumë mija probleme për cilët asnjëherë i kemi qëndru, i kemi rezistue, vetëm për me pos një bilanë dërmora pozitiv, duke i te i kalu, duke i sakrifiku për trepqen, mirë po, edhe nëse kërkom pagën tonë, atëherë kemi orë në këtë gjendje ku do të dëshkohemi, e për neve do t'jeti papranueshëm këtë vendim. Nuk kemi komunikue, sepse këtë vendim tani sot është do në lojme, mirë po, pritët që nesër se ditë të vazhdim të komunikojmë. Të bëjt thire që me rishiku këtë vendim, sepse ndëshkimi minatorë është ndëshkimi demokracisë, është ndëshkim për mbrojtjen e drejtave të punëtorëve, e për cilën në Kosovë janë njarë zakonisht, drejtave të punëtorëve janë njarë zakonisht shumë, jo gjenë zbatëshmëri shumë pakt në ndërmarës e në mardhonjën e punës, e për cilët i bëjmë thire që bëjmë si rrëdhe qeverisë Republikës Kosovës edhe gjdo që të drejtat e punëtorëve duhet respektuar maksimalisht, sepse edhe ashtu jemi në një gjendje jashtëzakonisht shumë tronë, ku kemi migrim shumë të rinjve, po humbim një kategori ose një profil të profesionistëve për cilët po kemi shumë probleme. Vetëm në Trepsh në vitin e fundit kemi rreth 28 minatorë të cilët kanë shkëput marrëdhënien e punës, për cilët Trepsha ka investuar me vite të tëra. Do të ndrojmë temën.